Ljona Vjosa, për post televizionit, po vazhdon edhe muzikën, duke publikuar këngë të reja, dhe fansat presin me padurim koncertet. Po Ljona ka një lajm jo të mirë. Bëni like videon dhe mos harroni të klikoni në butonin subscribe, që të postoj sa më shumë video nga showbiz shqiptar. Ljona Vjosa ka treguar se ka një arsye madhore pse nuk po mban koncerte, teksa i përgjigjej fansave të saj në mesazhet private që i dërgoi në Instagram. Më mungoni shumë dhe të doja shumë që shija në çdo qytet, por i kam pezulluar të gjitha koncertet, sepse po punoj mbi diçka të madhe që vjen me shpresë sa më shpejt. Ka shkruar Ljona Vjosa.